Kryetari Aliancës për Shqiptarët Zjadin Sela duke folur për rastin monstra u shpre se në Macedonin e Verjut është shumë larkë pastrimit. A i tha se nuk ka logik të mbash një proces gjithësor me provat që i ka grumbulluar Gordana Jankulovska se bashku me Sasho Mjelkovin dhe të cilat se bashku me Zëvendës Ministrin e Bëdëjis dolon dhe shpallën vendimin gjithësor nga një pres konferencë. Shpresuam që do të ketë drejtësi dhe të shojmë cilë është e vërdetet. Dorë një koncept politikë i cili e premtoj publikisht të vërtetën. Dhe thënë që e vërteta për masën është e të mërshme. Ashtu, tha, po. Këto e ka si thënë Zoran Zaevi, këto e ka thënë Muhammed Zekiri, këto e ka thënë Fërçkovski, këto e ka thënë shdo eksponenti larti lësë dhe mësë. Dhe shqiptarët u besuan dhe i përkrahë. Sa i përket BDI-s dhe ka dishmëri së tyre për të mbështetur propozimet e koalicionit për ligjin për në shtetsin, Zjadin Sela tha se ata e kanë dërgua ligjin gjitha grupeve parlamentare për fshirë këtu BDI-s. Parë njërë BDI-a, është edhe që një subjekt politik që krenohë, që kanë dëruar aqë kërë që vazhdo një kanë fitu zgjedhjet, që në her pas heret, thonë në populli, populli se në nëzirën pigojët. Kjo është në edhe një dëshmi se sa këta nuk janë kujdesur dhe popullin e kanë logaritur vetëm si vot ditën e votimit dhe pas ta e kanë harruar popullin. apo. Sepse këto njerës të cilët janë pashtici, popull janë. Dhe të mëtë vite në qeveri dhe kur se kanë ngrit dhe se kanë hapë këtë tem, janë bashfajtor po ajtë sa ato të cilët kanë sjedë ligje për të pamunësuar shqiptarëve. Sela gjatë emisionit Enter ka folur edhe për regjistrimin, duke theksuar se nuk mund të jetë thjesht operacion statistikor. Sela ka shtuar se nga ato numra nuk duhet të varen të drejtat e komuniteteve. A i thekson se regjistrimi popullësis do të ishte më pak i politizuar, nëse do të pranohi amendamenti i propozuar për e tyre kër u bënë ndryshimet kushtetuese, ku kërkonin që definicioni 20% të hiqet dhe të zëvendesohet me gjuha shqipe.